Me vete ka marrë disa lloj të gjarprinjve për të treguar sa janë helmues dhe në cilat vende të vendit tonë jetojnë. Marko Naumov, si një student i mjekësisë së përgjithshme, ishte më interesanti me prezantimin e tij. Ai me vete kishte disa gjarprinj ku i mbante në alkool. Tukaj je vlatna ta zhelka i tukaj je eskulapovi od smog, koji predstavuje zmija na medicinata. V odnos na trite otrovnici koji se srekjavat na teritorijata na Republika Makedonija, to je poskokot, препознатлив по рокчето на почетокот на главата и цик-цак шарите на страната на грбната страна. Тука е шарката, исто така отровен вид, и остроглавата шарка која се среќава на надморска височина од 2600 метри. Сите овие три вида представуваат отровни видови, смртоносни за човекот. Нивниот отров е претежно хемотоксичен, што значи го напаѓа кардиоваскуларниот систем. Njëra nga organizatorët e këtij eventi në Fakultetin Filozofik të Kirilit dhe Metodit thosë se është e kënaqur me interesimin dhe kreativitetin e shfaqur të studentëve. Përveç temave të përditshme, disa prej studentëve kanë bërë dhe tema humbtuese. Mund të them se çdo vit kemi numër më të madh të rinjëve, të cilët veç më janë të njoftuar me këtë ngjarje. E dinë se çfarë ofron, e dinë se ku mund të drejtohen për informacione, për aktivitetet e organizatave të rinjëve dhe atyre jo qeveritare. I vizitojnë ligjërata dhe bëhen pjesë e ndonjë organizate. Kjo ngjarje organizuar nga MOF u quaj stacioni studentëve dhe është era e gjashtë që bëhet një organizim i tillë.